Aktivitetet për 70 vjetorin e çlirimit të Sarandës kanë kulmuar një natë më parë me një mbrëmje solemne të organizuar nga bashkia kushtuar eventit të 70 vjetorit të çlirimit të qytetit. Në fjalën përshëndetje të kryebashkisë Jakut Çipa është fokusuar pikërisht ky event i rëndësishëm. Përshëndetje të gjithëve. I nderuar zoti president Mojsiu, të asistuar sot në këtë festë të madhe të qytetit Sarandës, të nderuar deputet të Kuvendit të Shqipërisë, të nderuar me pjesëmarrjen tuaj të këtë mbrëmje solemne tonën. I nderuar zoti nën prefekt, i nderuar zoti sekretar i komunës Suarekës Kosovë, të nderuar klerik dhe përfaqësues të komuniteteve fetare të qytetit të Sarandës, të dashur veteran dhe pasardhës veteranësh, miqë të ftuar Sarandës dhe banorët të qytetit tim. Vim në të mbrëmje solemne, dhe artistike një herësh, pasi kemi kaluar së bashku një ditë plot aktivitete. Bashkarisht, vendosëm buqeta me lule dhe kurora në përkujtim të 14 dëshmorëve, që ranë ditën e 9 tetorit në qafën e gjashtës për shërimin e qytetit tonë. Bashkarisht, me veteranët, me qytetarët e Sarandës, vendosëm kurora favorizat e dëshmorëve të gjithë rrethit, sepse pavarësisht vendit dhe kohës ku ranë, të gjithë dëshmorët ranë për një ideal, përshërimin e Shqipërisë, përshërimin e Sarandës që gëzojmë në sot, dhe bashkëarisht vendosëm përsëri dhe kujtuam 125 dëshmorë që bashkëtan jetën apelit të dëshmorëve të tjerë, që ushtuan në të 70 vjetorin e çlirimit të qytetit Sarandës, qytetit tonë. Ka qenë një ditë festive, shpresoj deri edhe për qytetarin më të thjeshtë, nga fëmijët e kopshteve deri te gjithë punonjësit e qytetit. Ne si qeverisje vendore mendoj se bëm më të mirën për të krijuar kushtet që në tetori 2014 të jepet përmbajtje emocioni dhe të përcjellësi mesazhet e duhura. Mesazhi më i vlefshëm që mendoj se mund të japim të gjithë së bashku është se 9 tetori është një ditë që duhet mbajtur në mend dhe që duhet përjetuar si data më e shënuar e historisë lokale. Falenderoj në mënyrë të veçantë Komitetin e Veteranëve, Organizatën e Familjeve të Dëshmorëve, Drejtorinë Arsimore dhe gjithë institucionet e rrethit Sarandës që u përfshin në këto festime. Të gjithë u përfshin me një impenjim dhe seriozitet të nevojshëm, duke bërë që ky jubilej 70 vjetor të çlirimit të festoj dhe të përjetoj si një fest e madhe për çdo banor nga çdo mik i Sarandës. Kuptoj, me këtë mbrëmjen e mbyllim një 70 vjetor dhe me eksperiencën e fituar në këto festime, shkojmë drejt një 70 vjetori edhe më të madh, të shënuar për të gjithë vendin, që është 29 nëndori 2014. Në këtë event, ka përshëndetur të pranishmit edhe nën prefekti i Sarandës Ilir Hysi. Të nderuar pjesëtar të familjeve të dëshmorëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare, i nderuar kryetari i bashkisë, i nderuar miku i qytetit të Sarandës, zoti Mojsiu, të nderuar gëzuar 70 vjetorin e çlirimit të Sarandës. Për vjetorin 70 vjetorin të çlirimit të qytetit nga pushtuesit nazifashistë, përbën një moment krenarie, jo vetëm për qytetarët e Sarandës, por edhe për banorin në skajin më të fundit të rrethit të Sarandës. Ky moment na jep të drejtën dhe krenarin për të hedhur ushtrimin në atë rrugë të lavdishme të historisë së luftës nacionale shqiptare,
të Shqipërisë, ku bijtë dhe bijat e Sarandës zënë një vend të rëndësishëm. Ata u rreshtuan në formacione partizane, në brigadat dhe njësitë e tjera, dhe një pjesë prej tyre derdhën dhe gjakun, duke mbetur përjetësisht në panteonin e nderit të atë deuton të shtrejtë. Dita e sotme është dhe do të mbetet simbol i atë dashurisë, patriotizmit, përkushtimit ndaj ëndrave të lirisë dhe progresit. Kjo, sepse 9 tetori është pjesë dhe produkt i një prej periudhave më të spikatura të historisë së Shqipërisë, luftës antifashiste nacionale çelimtare. Lufta e popullit ton i rreshtuar në formatin e lavdishëm partizan ishte pjesë e koalicionit antifashist të popujve të botës. Ajo u njohë dhe u përkra nga aleatët e mëdhenj. Në frontin e kësaj lufte u rreshtuan forca më progresive të kohës, që zgjodhën rrugën e luftës me pushtuesit nazifashist si alternativa e vetme për të ardhmen e Shqipërisë. Nisur nga kjo, ne pohojmë me bindje se lufta antifashiste nacional-shqiptare ishte produkt i vizionit më përparimtar të kohën, i platformës patriotike të aktorëve dhe faktorëve që vlerësuan se koalicioni antifashist ishte perspektiva më e sigurt për atëun tonë. Në frontin antifashist nacional-shqiptar u rreshtuan komunistët, intelektualët, punëtorët, fshatarët, studentët të rinj dhe të reja. Qëllimi i vetëm i të cilëve ishte çlirimi i vendit nga pushtuesit nazifashistë. Prandaj kjo luftë, vlera dhe arritja e saj dalin jashtë kontekstit dhe kornizave të interesave të mirëfillta politike. Viti 2014 është një vit jubilar dhe si i tillë qeveria shqiptare ka marrë masat që të gjitha momentet historike të festojnë ashtu si e meritojnë. Dhe në zbatim të urdhit të kryeministrit, ne kemi ngritur komision për përkujtimin e ngjarjeve jubilare në të cilin kanë marrë pjesë nën prefekti Sarandës, përfaqësues të Komitetit të Veteranëve, përfaqësues të organizatës së familjeve të dëshmorëve, kryetar të njësive vendore, zyra arsimore e tjerë. Ky komision ka bërë një punë mjaft të mirë dhe përfitoi nga rasti të falënderojmë në veçantë përfaqësuesit e Komitetit të Veteranëve, përfaqësuesit e organizatës familjeve të dëshmorëve, të cilët dhanë një kontribut dhe mbështetje të veçantë në organizimin e përkujtimit, nderimit dhe respektimit të momenteve historike. Paraditën e sotme në nën prefekturën e Sarandës, nën prefekti Ilir Hysi ka thirrur një tryezë e cila kishte në fokus zbatimin e ligjit antiduhan në qytetin dhe rrethin e Sarandës. Në këtë takim kanë marrë pjesë disa institucione ligjzbatuese, si Drejtoria e Shëndetit Publik, Policia, Drejtoria Rajonale e Tatimeve e të tjerë. Normalisht institucionet shtetërore janë të parat që duhet të ndjejnë përgjegjësinë ndaj ligjit për të mos abuzuar brenda këtyre institucioneve duke konsumuar duhan. Prandaj, pa tjetër që penalitetet do fillojnë, le të jenë drejtues institucionesh, le të jenë punonjës të administratës, të çfarë do lloj kategorie, sepse normalisht edukata e zbatimit të ligjit duhet të fillojnë nga ata që merren me procedurat e administratës shtetërore. Por, ligji 96-36, kreu i 7 e ka të përcaktuar saktësisht kontrolin, monitorimin dhe zbatimin për kundravajtjet administrative që mund të ketë çdo lloj individi ose në vazhdimësi dhe subjekti që lejon konsumin e duhanit. Dhe ne pa tjetër që do të angrëm të grupune, por janë të specifikuara disa procedura që normalisht duhet çdo institucion t'i bëjë dhe në pavarësinë e tij. Kontrollet dhe monitorimet. Ky grup që ne do ngrëm, nuk do jetë grup që do vijet në funksion të përhershëm në çdo moment, në çdo ditë, para dite, mbas dite. Ky do jetë një grup i cili do të vazhdoj punën e tij në momentet caktuara, në zonat të caktuara, sepse normalisht në përcaktimin e ligjit janë të saktësuara se si do procedohet dhe cilat do jenë institucionet që do koordinojnë më afër dhe gjatë ditës që do kenë program specifik. Kështu që ne do bëjmë një lloj programi, por se cili institucion në zbatim të ligjit, DSHP-ja, AKU-ja, Dogana, Tatimet, Policia Bashkiake, të gjitha duhet për pjesën e tyre të vazhdojnë
të aplikojnë dhe të zbatojnë atë pjesë që u takon ta kenë në procedurën e tyre të përhershme. Normalisht ne jemi pjesë një grup i mbledhur dhe do duhet të vendosim mënyrën ose si do procedojmë për ato dalje që do bëjmë të përbashkëta. Kështu që ju si institucion direkt i ngarkuar për zbatimin e këtij ligji, të cilët keni edhe autoritetin për të vendosur gjobat lidhur me këtë shkelje, do të donim që të na sugjeroni ju si e keni menduar, pasi ju e keni shkelur terrenin dhe normalisht ky grup do hyjë në pikat, grupi që duhet i formuar do hyjë në pikat që janë të evidentuara më problematike nga ana jote. Që ose do shkojmë, nuk duhet të ngelemi te pjesa e sensibilizimit. Sensibilizimi është ky sotmi. Ka mbaruar. Sensibilizimi e keni bërë ju. Nuk mund të vazhdojë gjithkohon me sensibilizim. Normalisht do duhet të kuptojmë që një duhan pirës nuk mund të dëmtojë shëndetin e dikujt tjetri, sepse do të qëndrojmë në ambientet ku nuk lejohet të pije duhan. Java e ardhshme do të shoqërohet në Sarandë me kontrole në teren dhe gjoba të drejtë për drejta, jo vetëm ndaj pronarëve të bizneseve, të cilët lejojnë pirjen e duhanit në mjediset e tyre, por masa do të merren edhe ndaj vetë duhanpirësve. Kulturore e fëmijëve Sarandë në bashkëpunim me zyrën arsimore organizuan një aktivitet me nxënësit e shkollave 9 vjeçare të qytetit në kondin e lojrave me dora Leko Dajko. Fjalën hyrëse të këtij aktiviteti e mbajti drejtoresha e zyrës arsimore Sarandë Katina Gogo e pasaj edhe kryebashkiaku i Sarandës Stefan Çipa. Nderoni me ardhjen sot në këtë stadium për të festuar edhe këtu, për të vazhduar festimet e 70 vjetorit të çlirimit të Sarandës. Ju uroj gëzuar festën. Dashur nxënës, nderuar mësues dhe prindër, gjërat ju shëndesin në këtë ditë të shënuar për Sarandën dhe juruar të gjithëve gëzuar 70 vjetorin e shërimit të qytetit. Gjërat falenderoja për zemërsisht drejtorin arsimore, qendrën kulturore të fëmijë, drejtorin e shkollës në qytetin, gjithë trupën pedagogjike, që bëm pjesë e këti manifestimit të buku në kuadrin e 7 jetojnë të qërimit të qytetit. Në shkënajsi që fest në qërimit të festem të gjithë, që nga veteranët e luftës nacional qërimtare deri të fëmijë të shkollave dhe të kopshë. Edhe njëherë gëzuar dhe festa jonë sot ka nisur. Kemi parë, kemi përbalë që 7 vjetor tjetër, 7 vjetor në shërimi Shqipërisë, 29 nëntor 1924. Pra që nga sot, dhe deri në 29 nëntor, gjithë qytetë ynë dhe të fest dhe në aktivitete. Faleminderit për ftesën dhe gëzuar dhe njërë festën. Kuadratur shtrimesh përgatitur nga mësuesja Valentina Ali. Fëmi, jemi gati? Ven acá, no perdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila, déjate llevar, échate pa' acá, dale, vamos ya que llegaron los kilas. Trrra, trrra, tranquila, dale baby, dale que tú no haces fila. Trrra, trrra, tranquila, dale baby, que tú eres la que más domina. Relax, no fui mal compás, vamos a hacerlo como si fuera ganja.
energía sabe que tengo la clave. Escápate conmigo solita en la nave.